ku do të filloj spaku për mendimin tim? Do të filloj ke që ke fibra piramidale. Kush i hapi dhe pse hapi fibra piramidale? Duhet vazhdoj të hapi rëtevo. Kush i hapi dhe pse hapi rëtevo? Duhet të mori në gjyq të pyetit të mori atë Azet Haxhin dhe të deklaroj çfarë diej për Berishin e tjerë se si pas libri ti e tjerë. Duhet mori shumë gjëra tjera, duhet mori Gërdencin, absolutisht Gërdencin, që u vra 26 vetë, të mori Trebicin, si u shduk Trebicin, si u vra Trebickat, se ishte të shvitori kyqë Gërdencin. Po. Kush i hargjoj 300 milion burrës i Berishën, se hargjoj 300 milion për Gërdencin dhe në burrës, ku i mori këto para Berisha, i bishin parat e familjes, apo ishin parat para tora? Të shikoti se një edhari, ai Andrea Prendi, i generali, që është Amerikë sot, a i duhet thirët nga spaku të deklaroj si ka qenë puna i sinjadarit, se besa thuhet nga njëzit e ti, nuk i ka vratë dre e prendi ato, për i ka vratë të njëzit e Berishën si ishë mrena në Kryministri. Pëso është duk serveri, ku është duku dhe pëso është duk serveri. Duhet pa mo, që ose Andrea Prendi në merë, a i duhet a mori në brojtë, si që mori Zef Brozit, në kur ishte kryetari i Gjukatës Kazacionit. Duhet shikoj atë Maqedonës e Shqiptarë që vështu, e shumë të tjera që është pra është i numër, ka që i madhë dosjes që do shumë pu, shumë përkushtim edhe është vështirë të shkojnë të rëfu. Bile duhet marrë dhe zjedhët e vitit 2009, që i mori me forcë edhe i duhet që ato fjetë të votimit, por s'pakut të hapër ato listat, ato përfundimtare, materialet përfundimtare. Me gjithë se ka një ligj që për 15 vjetë nuk hapër, po bërë hëtime dhe s'pakut, bendoj se mund të bëjtë të ndryshim. Qikohet gjithë shka, që ose Shqipëria do të heci për para, që ose Shqipëria okay. Do të dalin nga kjo situatë. Do të merët Berisha, se ka huzu ramën për atë medhen për vjetëtori, të deklaroj, si tha. Por si sa Berisha kur tha toleru ose i dha mbleja Lazaratit për millin Hashashit. Okay. Ishte vullnet politik. Si duhet bëhet? Duhet të shikohet gjitha. To janë punë të spaku, to janë punë të mëdha.